Belgjik? Belgjik. Ja. Ku është kjo? Në Belgjik më duket. Belgjik është kjo? Me shokën e vet ka dalë thotë, "Na ta mora kapën thot. Na, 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 na." Na. Opa, opa. I ku po çfaj ka ai që ka parkuar makinën aty? Çfaj ka ai që ka parkuar? Çfaj ka ai? Trotuar. Çi ka adresë TikToku ky tjetri? Po. Ej, po sotim. Shpatë mordjan, shpatë. Për TikTok, i morim qafë pas hyrën, edhe para kolbin atë që qëka. Mos, ma pas kanë ngërvish me qelës. Ta kanë ngërvish me bicikletë 28 që. E sodhi quni i këtë dhe mirë boni. Është tu i gjiru nga makina, kupto? Oh, wow. Që është makinë mrapa. Qyqa minon TikToku, i morin qafë. I morin qafë njerëzit TikToku. TikToku.